Gjeje symbyllaz. Në kutitë Chelsea do të vendosen gjëra të ndryshme, ndërsa garuesit me sy të mbyllur duhet të gjenë se çfarë ka brenda. Garuesit kanë të drejtë ta nuhasin, ta prekin me dorë si dhe ta shijojnë. Lojën e fiton ai cili gjen më shumë gjëra. Koha nuk është e limituar. Kjo lojë ka 5 pikë.